Një ditë që nuk përshkruhet, një dhimbje shumë e thellë, që shkan kilometra në tokë, e mijën kilometra në ajër, kjo zonë, kjo tragedi. Por, urojmë familjes, kënë forcë, ta përballoj, sepse djalit tyne edhe jetën të shkun punë, të fitu bukën, të i majtë familjen. Pra, aqë sa është dhimja, aqë është dhe krenaria, jo vetëm për familjen, por edhe për zonën, edhe për Shkodrën, edhe për Shqipnin. Pra, është një dhimja thellë, po njëkohësisht është një krenaria madhe, se djali unë, 32 vjeç, dha jetën duke kërku punë, duke majtë familjen, jo nërë duke u thyë bankat, jo duke vjedh, jo duke u marrë me drogë, jo duke u bërë pe pishleqe. Dhe pe e thamë televizorit, të vë raportet, të vë blostaj, që është me të vërtet një zonë shumë krenare në drejtim të punëve, të pista që është shumë larkë të ne. Ju falenderojmë. Shumë i mirë, jashtë zakonisht punëtor. Familjarisht janë të mirë. Shumë të mirë gjithë. Tragedia e rëndë për gjithë. Allah më shiroft, inshallah, Zoti dhashtë forcë familjeve tafme të përballojnë këtë fatkeqësi. Allah më shiroft, inshallah, Zoti dhashtë forcë familjeve tafme të përballojnë këtë fatkeqësi. Muhammed Çeka.